Rendi dhe siguria publike në Shqipëri janë përkeqësuar duke dalë jashtë kontrollit në harkun kohor të një jave. 4 të vdekur dhe 1 i plagosur rënd në atentatet të përgjakshme në nënhundën e policisë së shtetit dhe në akse rrugë të Raura Kombëtare janë thjesht shenjë se qeveria nuk menaxhon vendin. Ajo thjesht mbikëqyr korrupsionit. Mbrëmë në Milot dhe një avë më parë në Fushkruj, krimi organizuar dëshmoj se është më prezent dhe më i sofistikuar se shteti. Për faktin e thjesht se shteti nuk e tërë më, për duke qënë pushtet e shtet, e jo shtet, bashkëpunon me të. Partia Demokratike lëshon sot thirrje kombëtare për trajtimin si emergjencë të rendit dhe sigurisë publike. Përfshim në këtë thirrje të gjithë aktorët e relevant të cilët u bë me dije se Shqipëria nuk menaxhohet më nga qeveria e para 9 viteve. Përgjithsisht, si për rendin, si për korrupsionin, si për palarat e këtyre 9 viteve, duhen kërkuar në të sotme dhe jo në dekadën e kaluar. Arsyet e acarimit të elementëve kriminal nuk kanë të bëjnë me gjë tjetër veç se me ndarje territorësh me zona influence, hapësira që lejohen jo vetëm nga paaftësia qeveritare, por sidomos nga implikimi qeveritar. Bota e krimit nuk po i bën kashillik qeverisë, e kundërta, ajo nuk shqetësohet më prej forcës së shtetit, sepse e sheh si partner dhe si të ngjashëm. Partia Demokratike nuk dëshiron të bëj politik me vdekje, por në të njëjtën kohë nuk mund të mbyllim syt para një emergjence kombëtare. Nuk kemi të bëjmë vetëm me luftë bandash dhe as rivalitet, por kemi të bëjmë me një kapitullim të shtetit. Ndër dy të ngjashmit për të zezën e qytetarëve, luftën po e fitojnë ata që po i bëjnë punë të zeza në kot plot. Kjo e bën Shqipërinë një vend në rrezik dhe çdo rrezik përballet me emergjencë dhe zgjidhje kombëtare. Një qeveri që ka kapituluar duhet të hapë rrugën. Rrugë tjetër nuk ka. Ju faleminderit.